Shpirt i mamit, rrugë të mbarë në rrugën e dijes, të bëhesh një vajzë e mençur, të mësosh shumë që nesër të jesh dikush dhe të kesh një profesion tëndin. Këtu brenda t'i kam futur mami të gjitha, kishe harruar ujtin, por ta vura brenda. Kujdes, ke çantën tënde, i ke të gjitha të shkruajtur me emër, lapsat, fletoret, kujdes mos i humb ke mami. Dhe po i humbe nuk ka problem se blem të tjera, e rëndësishme është që ti të mësosh, shpirt. Të vaftë mbarë shpirti mami, të dashuria ime, u bofsh o Zot një doktoresh, një avokate, si që ka dëshirë mami. Mirë pafshim, shpirt, të vaftë mbarë dashuri, shpirti mamit vet. O Zot, ndihmoje vajzën time. Mami, e more çantën, se as çantën tate si e zonë e morë. Të hongër të morë të me shku në shkollë ti. Ti s'ke të brekë të tuja. More ujtin mi. Ti të marrë, të marrë, të janë si ke loj gjo hallëve tuja, të hutaqë si hallët tuja, s'ke të brekë të tuja. Rregulloje të flakët drejt, se di të shkujmë shkollë. Maj drejt. Më këtu, bone probleme, bone morin e mësuse mu, me më thonë e llafet ke po s'ta kam shqy gojën kështu llap, po s'ti kam qitë ato syt me gishta e majme. Që ke veshë shumë herë, që që në të tuta shumë, që ke veshë si si lara bala, qo mi drejt ndro, qo mi budallaqe ndro, si e të shkum ditë lindje. E në presun të mësosh, ti si e zojë me ngajt brek të tuja, jetë u rëdzu me brek që ke vesh. Hiki laje të symi, hiki laje të symi të hongër ti mortë që të ka dalë sklepi drejt të ke huna, qo lau syt o të të rafti pik ishalla. E në na këtu, 5.000 lekshin, se mos se thy se ta griva mishin. Këtu ke, të kom bo petla, të 5.000 lekshin maj, sa mi të regu shoqëve që ke lek me vete, se e bone harxhohe për kokën tate, për kokën tate kam ta gri mishin.